Të ndërruar të rishikues, sëmundja e rënë e kancerit nuk është një problem fushatash ose ditësh ndërkombëtare të ti. Është një problem madhor i cili meriton vëmendje, kujdes çdo ditë, çdo orë. Sepse nuk është sikur se shumë sëmundje të tjera. Është një sëmundje mjaft e rëndë e megjithatë që mund t'i dilet edhe përpara. Mund edhe të parandalohet, dhe nëse shfaqet, mund edhe të mjekohet me sukses. Ndaj në kuadrin e këtij emërtimi që në emisionin bëm për sonte, ECI, SIDA, kanceri, jo sëmundjet të cilat meritojnë trajtimin në fushatën, në ditët ndërkombëtare të tyre, por meritojnë vëmendje të përorëshme. Pikrisht për këtë problem, pra për kancerin, takojmë me një kirurgë tashmë shumë të njohur nga ju të ndërruar të shikues, Ervehe Dervishi, kirurgë onkologe. Do të rish, mirë se takojmë. Mirë se gjithë. Jeni një mikesh e vjetër e programit tonë. Dhe ne ju falenderojmë. Ju falenderojmë. Atëre, doktoresh, në kuadrin e kësaj që unë përmenda, pra të edukimit të vazhdueshëm për paranalimin e kësaj sëmundjeje, por edhe të diagnozës së hershme, të tretimit të hershëm pashtu, për të patur sukses në mjekimin e kësaj sëmundjeje, ju lutem, mendoj dhe nëse jeni dakord me mua, të ndalemi në këtë program së bashku në shejat fillestare të shumicës kancereve. Do të thonë duke nisur nga koka, lëkura, pastaj të organeve natyrore. Po, fakti është që, sa jo shprej që gjithmonë e kemi thënë, është më kollaj, dhe më thënë, të parandalosh, se sa të mjekosh. Dhe që të parandalosh, njëri ju duhet jetë mirë informuar për ato që duhet të di, çfarë është jashtë natyrës së organizmit të ti. Kancerit nuk pyesin në zgjedhjen e një organi, më thënë, në qoftë se janë faktorët e riskut, cilët ne kemi folur dhe herë të tjera, mund të preket çdo organ, s'ka organ që të mos preket. Bile dikur ka qenë edhe një mendim që për shembull muskuli i zemrës nuk preke, nuk është e vërtetë. Atë zemra preke. Bile para pak kohë në spitalin tonë kemi operuar një të smur me një miksom të zemrës. Që operuar të dorë shumë. Të mirë, të karakterit të mirë. Të zemrës, po. Janë raste të ralla, por fakti është që... Por që në zemrë sillet si keq. Apo, nëse është në mbrëmësi. Sepse kur është i pozicionuar në valvulën si gjë probleme. Kështu që kjo ishte edhe rasti të cilën u operua. Rast mjaft i rrallë. Mjaft i rrallë. Janë raste nga më të rrallët, megjithatë nuk është se nuk ndodhin. Në bazë të organit që prek mes në kanceri ka shenjat e tia, në të cilat ne mund t'i marrim në bazë sistemeve. Mund të marrim kancer që janë në sipërfaqe, të cilët janë më kollaj për t'i diagnostikuar, për t'u dhënë një emër, për të parë ato të cilat ndryshon nga natyra që ti ke ardhur në jetë, që nga lindja apo nga vitet të tëra ku njeriu gjithmonë e ka parë veten e tij çfarë ndryshimi mund të ketë. Nëse do flasim ndryshimet në lëkurë, mund të flasim për kancerin e lëkurës, edhe për melanomat ose kancerin e nishanëve. Të gjithë neve kemi në sipërfaqen tonë të lëkurës nishane, të cilat nuk janë kancere, dhe shumica e njerëzve kur shohin që shtohen, prekupohen dhe vënë ke mjeku për të bërë një ekzaminim më cilësor për të marrë një përgjigje më të saktë. Por që të kesh një kancer të lëkurës, janë disa shenja të cilat e dallojnë. Nëse do flasim për shumë për kancerin e lëkurës, atëherë gjë e parë është krijimi një plagë. Pra, një lëkurë normale, e cila nuk e ka pasur më përpara një shenjë të tillë, se mund të vritemi, kalon një javë, dy javë, shërohet dhe shkon. Kurse një plagë që krijohet në lëkurë pa një shkak dhe që nuk mbyllet për 4-5 javë, atëherë gjithmonë duhet të prekupohemi. Dhe kjo plagë mund të krijohet në vende që janë shumë të ekspozuara nga dielli, siç është fytyra, koka, qafa, duart, mund të ekspozohet në vendet e djegura ku ka cikatrica, që janë djegur në këto janë më të predispozuara sepse ndryshon edhe pjesa e terrenit të gatshëm. Terrenit gjysmë të gatshme, pothuajse. Mund të jetë në cikatricat operatore që bën cikatrica të vjetra. Në shenjat që mbas operacionit. Mbas operacionit, në këto probleme domethënë janë më të shpeshta. Por njëkohësisht janë shumë të shpeshta kancerit në lëkurat e bardha, të holla, të buta, dhe sidomos tek ata që janë të ekspozuar shumë në diell. Siç mund të qëndrojnë njerëzit në diell, domethënë siç janë marinarët ose njerëz fshatarë që punojnë nëpër fusha, duke qenë të pambrojtur dhe pa patur informacioni në dur, shohin që çuditërisht në fytyrë apo në pjesë të trupit dalin si dërmishtje të vogla të lëkurës, të cilat gradualisht ato fillojnë, acarohen, thellohen dhe japin karakterin e një kanceri të lëkurës.
Shumica e njerëzve mendojnë që nuk ka gjë, i mbajnë për kohë të gjatë, mund i mbajnë edhe për vite, derisa ato kalojnë dhe infiltrojnë stresat e lëkurës, derisa arrijnë poshtë stresave të lëkurës dhe kapin indër diamore. Ka raste që kur janë në kohë për shkakun që nuk ka shumë limit, pra nuk ka shumë indë të buta, në të cilat janë shumë, mund të arrijnë deri në pjesën në sipërfaqe të kockës. Bëjmë mjekime popullore, se mendoj duke bërë mjekime popullore do të çrohen dhe një ditë pas kaq kohësh, domethënë paraqiten te mjeku ku ne vërtet jemi të detyruar të bëjmë një ndërhyrje kirurgjikale goxhat madhe, nëse të lejon që të bëhet në bazë të kushteve dhe të protokolleve që ka onkologjia, pra si mjeksi më vete. Dhe në të kundërt mund të kalojmë me radioterapi me djegje të që thot pofti nëpërmjet djegje të rrezeve, e cila e zhduk për një periudhë 2-3 javore dhe mbahet gjithmonë në kontroll për të mos u përsëritur më. Nga që do ndalim në disa lloj kancerësh, do i lutem në mënyrë të përmbledhur për çdo lloj kanceri. Marrëm atë të buzës, doktoresh. Po, kanceri i buzës është pothuajse bën pjesë të kancerit të lëkurës. Ka të njëjtat shenja që ju thash, me një plagë e cila krijohet dhe nuk mbyllet. Është karakteristikë më tepër të duhan piercing. Dhe në ata që pinë duhar në vëndin ku mbajnë cigare, nga djegje dhe trauma jo pasesh me që jep ata që pinë cigare deri në fund, dhe që e kanë pa filtr, ata janë më karakteristike krimi pra, kancer së kutës. Pra, nisi një plagë? Si plagë e vogël, ngellit si plagë dhe nuk shërohet. Kjo është karakteristike tyre, pra, ngellit plagë dhe nuk shërohet. Në që ose do flasim, më sëndaja, për kancerin e indeve të buta, si që janë sarkomat. Për sarkomat mund të shohim një xhung, që i thot populli, një xhung e dal diku në një region të trupit. Mund të jetë në tek kofsha, mund të jetë poshtë tek pulpa, mund të jetë në parakra, mund të jetë në pjesë të tjera të trupit. Kjo xhung që del ka karakteristikat veçante për kancerit e mira dhe për kancerit e këqija. Është prekur tashmë pjesa e butë e këmbës? Pjesa e butë në lëkur, pra që është pjesa diamore dhe më sandaj fillojnë pjesët e tjera të strukturës siç janë tendinozit, muskulozit dhe gjitha këto merat. Dhe atyre ndahen tumore të mira, të cilat mund të jenë miksomat dhe lipomat, dhe në tumore të këqija, të cilat kanë sarkomat të këtyre indeve që prekin. Pra vetëm një gjë që këto shef një xhung, e cila për momentin nuk të dhom, xhung siç e thot populli, një gjë e fortë që ashtu, nuk të dhom, ka momente që mund të jetë e lëvizshme dhe flet në karakter të një gjëje të mirë, që mund të jetë edhe kiste dermoide të subkutane. Njëkohësisht mund të jenë lipomat. Por ato që janë të fiksuara, të cilat fillojnë të dhëmbin, fillojnë të invalidizojnë, mezi të hecësh, në që ose i kemi në ekstremitetit, ato janë karakteristike të smundjeve të këqia të indeve, pra të indeve të buta, të cilat kërkojnë gjithmonë një vlerësim sa më tepër urgent dhe sa më kualifikativ, sepse në që ose ato infiltrojnë pjesë të madhe të muskulit, prekin pjesë të enve të gjaku dhe të nërë detyrohesh të bësh një kirurgji shumë të madhe deri në heqjet e ekstremitetit, për të cilën nuk do t'ua rekomandoja. Masandaj të kalojmë në pjesë të jashtme përsërit, në kancerin e gjirit. E kancerin e gjirit ne kemi folur shumë dhe nuk ka gruaj që të mos di shenjat. Mendoj që kemi arritë në një moment që në moment ja ka bërë punën e vetë. Sa për kemi folur, kështu që... E ka bërë punën e vetë. Gjdo duhet të ne ka të qartë. E ka rjedhja nga gjiri, që duhet të kemë parasysht, të me thënë një qetsit, ndotën sutjene dhe shovin që gjiri pikon, mund tjetë njërë transparente, mund tjetë jeshile erët, mund tjetë njërë gjaku. Krijimi i një kokre në gjitë, të cilën gruaja rastësisht kur lahet e prek me dorë dhe alarmohet më njëherë. Ndryshimi i pozicionit të gjinjve nëse është para pasqyrës dhe ngrëduat sipër dhe shef që ka disë nivel ndërmjet gjirit të majtë dhe gjirit të djathtë. Ngelet pas. Ngelet pas, pra nuk e ndjek lëvizje. Ndryshimet të lëkurës, e cila mund të ketë një pikë të fiksuar dhe po të vësh gishtin, pas kësaj pike të fiksuar pa bëhet si gropëzim i saj, aty ke tumorin e saj. Ose mund të jetë si lëkurë portokalli, në më thënë e një kërë e fryrë, si e trash, të mamë si lëkurë portokalli, cila të regonë për një kancer inflamator, por duhet patë parasysh që këto shenja mund të jetë të një mastiti banal të cilat nuk kanë të bëjmë me një kancer. Dhe në që ose vendosë dhe dorë në drejtim të sjetu e më sëndaj, mund të shofi prekje në një gjëndre në sjetu, që nuk e uroj asë një gruaj që të ketë këto shenja. Sepse do thot një stad klinik... Do bëndë të mos prez dirisa Dhe përjashtojnë dhimbjet, nuk kanë kancer gjiri që dhimbje dhimbjet. Dhimbjet në përgjësi janë dhimbje hormonale, janë dhimbje të cilat shoqërojnë ciklin menstrual të grat, janë dhimbje të cilat janë në një shtatzani, që përgatisin gjirin për të bërë qumshtin, dhe dhimbje të cilat mund t'jenë edhe nga lodhjet apo nga shqetësimet... Kurse kancer gjirit niska pa dhëmbje. Pa dhëmbje, i vetëmi kancer që nuk jep dhëmbje. Në qo se o flasim të për organet e brëndshme. Për organit, mund të flasim për kancerin tiroidës, të kemi në sipërfaqe. Ku njerëzit vëre që te gusha tyre krijohet një nodus, pra një kokër e vogël ose një xhung, si një nyje, e cila për momentin nuk i shqetëson. Por nëse ky nodus fillon të rritet, të shtypi traken, fillojmë me vështirësitë në frymarrje, fillojmë me ngjirjen e zërit, fillojnë me dridhje të trupit dhe humbje të ekuilibrit, qajnë shpejt, nervozizëm, shenjat që kanë ndryshimet hormonale që paraqit ky tumor i kësaj.
Në përgjësi tiroidja kapet shpejt, në shumicë mire popullsisë tonë vuajnë nga noduset e tiroideve, të cilat janë në mjekim, mjekohen dhe nuk do thotë që janë kancere, duhet kemi parasysh për noduset e ftohta, të ftohta të cilat nuk prodhojnë hormone, dhe ashtu ato nduken si të fjetura. Pra ato, si ishuj të ftohtë. Si ishuj të ftohtë. Ato më së ndaj kanë potencial malign për të cilat rekomandoj që gjithmonë duhet të jemi pranë mjekut endokrinolog. Pra pasa më shumë si të kancerizohen këta që janë si noduse të ftohtë. Më tepër të ftohtit në krasim të nxehtë që prodhojnë po, në krasim të nxehtë. Në qoftë se do flasim për kancerin mushkërive. Kanceri mushkërive, karakteristike e kësaj është që ky kancer kapet shumë vonë. Në përgjithësi fillon me një koll, ku njerëzit mendojnë që viroz, më zgjati një muaj, dy muaj, është koll. Sa zgjat kallon... koll, se ka shumë se zgjatje? Jo, është koll që zgjat pa ndërprerje, që nuk dominohet nga mjekimi. Mm-hmm. Jo, por duhet të sqarojmë këto, sepse ka njerëz këtë nisa të thosha, që me virozat e tyre lën komplikacione të gripit, mm-hmm. të cilat u vazhdojnë dhe 2-3 javë, deri në një muaj, me koll të fort, por që qetësohet, mm-hmm. dhe gradualisht është në shuarje, nuk është në rritje, pra nuk potencohet si koll. Një koll e cila persiston për një periudhë të gjatë, sa vjen edhe forcohet, nuk qetësohet asnjëherë dhe natën është më e theksuar në krahasim me oraret e tjera të ditës, gjithmonë duhet dyshuar. Sidomos te duhanpirësit, te njerëzit që pinë duhan, te njerëzit që abuzojnë ushqim, te njerëzit me pesh, te diabetikët dhe tek ata që kanë trashëgimi një kancer në familjen e tyre. Kështu që gjitha këto faktorë të detyrojnë që një njerëz që ka një koll e cila nuk ka temperaturë, s'ka kaluar grip, s'ka asnjë problem tjetër, duhet patjetër që të mendoj që të bëj të paktën një grafi, se për gjëra tjera di që nuk bëhemi mukajet për të bërë, ndoshta edhe në drejtim të kostos ekonomike. Më falin, më shpesh tek burrat është. Tashi po thuaj se po arrin, tashi po arrin në mënyrë të barabartë si seksi femër dhe mashkull. Nga gratë po pindën. Po vjen gati 600 raste të reja në vit. Kështu që nuk është pak për një popullsi të re dhe të vogël që jemi ne të kesh 600 raste të reja. Pra po shkojmë për nga barazime. Po shkojmë nga barazime si burrat edhe gratë, ndryshimet e mentaliteteve në këtë periudhë, kështu që jemi pothuajse të barabartë dhe kemi të gjitha të drejta të barabarta. Përveç kollës, doktore, ç'a mund të ketë një smur me. Në stadiet avancuara më së ndaj do të ndjejnë lovje, do të ndjejnë marrje fryme, të kësaj bile marrje frymës mund të jetë në momentin që të fillojnë që të zënë edhe ujë në të dy bazat e mushkërive, të cilat ndjejnë që nuk nisin dot shkallët, nuk flën dot shtrirë, por duan gjysmë ndonjë që është karakteristike mbledhjes së ujit në të dy pjesët apo në një pjesë të mushkërive, dhe përveç asaj ja vijnë në stadiet avancuara, të cilat janë metastaza në organe të tjera, sidomos që mund shoqërohen me metastazat e mëlçisë apo metastazat kockës. Sidomos preferojnë, domethënë këto të dy organe, kockat sidomos. Ndoshta edhe në tru, ndoshta. Në jepet kanceri është tumori i çmendur, del atje kur ti nuk e pret. Pra kjo është karakteristika. Do të thresh gërbaza e këtyre njerëzve me kalimin e kohës ndryshon, kanë rësi rrema gjaku shumë në stadet avancuara. Në stadet avancuara, domethënë fillojnë edhe me domethënë gjatë kollës së madhe që provokojnë në rrema gjaku, por ka dhe laringite të cilat në janë disa njerëz të ndjeshëm në një koll të provokuar që mund të gjakosen, nuk duhet të ngatrohemi, sot ta japim këtë mesazh frikë. Ja sa të tepër të avancuara. Të cilat fatkeqësisht kanceri i mushkërisë kur zbulohet të 70% i paoperueshëm, 30% ngelet i operueshëm, sepse është organ që ngatrohet me shenjat klinike të tjera të një gripi apo të një pneumonie. Pra, u konstatohet si pneumoni, i vonuar, mjekohet si pneumoni, bëhen skanderet, i vazhdojmë antibiotik, rikthehet përsëri dhe do një kohë që t'i vësh diagnozën. Është tjetër kur bie në një dorë të një profesionisti të mirë, i cili di çfarë të vëri në dispozicion për të kapur një diagnozë. Do të vazhdojmë me aparatin e tretës, në stomakun, kanceri stomakut. Kanceri stomakut, edhe kanceri stomakut kapet vonë, nuk është se kapet shpejt. Shumica e njerëzve kanë ato gastritet, të cilat mundohen që ti qetësoj me antiacid apo me ushqim. Është karakteristik që ky kancer fillon rënje në pesh, shfaqjen e anemisë, prishjen e oreksit, prishjen e regjimit të jashtëqitjes. Ndonjëherë ka raste që mund të dalë zi si rezultati pjesëve të tumorit të cilat shkatërrohen dhe kjo e ngjak, u shpërthejnë dhe bën hematemezë ose melen. Ndryshon, ai ndryshon dhe del si ngjyrë si llum i zi, pra si bloze zezë, që është karakteristike kancer gastrointestinal, sidomos i kateve të sipërme. Kateve të poshtme, këto të marrë kancer të zorrës së trashëgimit, ne kanë gjakun e kuq. Por të kuqë ka gjakun dhe maja sëlli ose hemoroida, ose fisura pra çarjet që bëhen pra si do të qof kërkon një kontroll të mirëshëm. Po kërkon një kontroll. Është mjeku ai që me analizat ndryshme diferencon dallon. Diferencon njëra mbas tjetër sigurisht. Në këto raste është mirë që në njerëzit të cilët kanë një periudhë që ndjejnë shqetësime të stomakut, sidomos jo dhimbjet e uris, sepse dhimbjet e uris dallohen nga dhimbjet e kancerit. Dhimbja e kancerit është më e rëndë, nuk qetësohet me qetësues dhe është dhimbje ngopjeje, që sado që ti hap pak duke sikur je fryr, kurse dhimbja e uris është tjetër, me hëngrin e ushqimit dhimbjet qetësohen.
Dhe ose me marrjen në një antiacidi dhe me qetësohen, dhe me kancerit vazhdojnë, dominojnë një periudhë shumë të shkurtër kohë dhe vazhdojnë në tutje. Në rastet të tilla kur një njerëz që shef për 3-4 muaj ka dhimbje stomaku persistente, rënje në peshq, ndjenjë anemie zbehet, atëherë është mirë që të bëj këtë tubin lambushkën që i themi në fibrogastroskopinë, e cila e shikon drejt për drejt pjesën e brendshme të stomakut dhe merr biopsi. Merr biopsi dhe realizon atë që ti duhet të marrësh përgjigje më mbrapa. Doktorisht kalojmë në kancerin e mëlçisë së zezë. Te kancri mëlçisë së zezë është kancer që kapet vonë, nuk është kancer që kapet shpejt, është shumë agresiv, është jashtëzakonisht agresiv, sepse organizmi pa mëlçi nuk mund të jetojë. Nëse ke një vesh ke tjetër. Është një laborator i vërtetë. Nga mushkët pra që është sakrifikon njërin ke tjetrën, kështu që në organet që janë në çift, janë çift, është më kollaj krahasim me organet që janë tek. Dhe mëlçia është laborator i organizmit, i cili prish gjithë metabolizmin e trupit. Ndryshon të gjithë ekzaminet, nuk ka klinik për momentin. Ka raste që mund të shohësh vetëm një zverdhje apo një anemi, një rënje në peshë të cilën ti nuk e merr vesh se nga të vjen. Dhimbjet vijnë në një etapë të dytë kur tumori ka filluar që të infiltrojë indet përreth. Për shembull, në qoftë se kemi një kontakt të masës tumorale në pjesën e kanaleve të tëmthit, pra të qarkullimit të bilës, pra të tëmthit, ato fillojnë me zverdhje të trupit. Në qoftë se kanë prekje ose mbështetje në pankreas, atëherë mund kemi dhimbje të shpinës që është karakteristike. Ka raste që mund kesh edhe dhimbje të tëmthit, të cilët njerëzit prekin me dorë dhe thon pas kam gurë në tëmth dhe kur bëjmë asandaj një ekzaminim me skaner apo me rezonancë, shohin që tëmthi nuk është i bllokuar si rezultat i një guri, pra koreçista, koledoku, nuk janë të bllokuar nga kjo, por janë të bllokuar si rezultat i një masi që komprimon apo që infiltron. Dhe që ky është kanceri. Dhe shumë herë kolegët tanë të këtij specialiteti marrë frymë shumë të lehtësuar kur konstatojnë që ka këtë të verit të madhë, është një gurë për shumë. Është një gurë. Ka blokuar dalin e tonë dhe hiq gurë është lumë të dhe madhë. Ashtu, shkaj të drejtë. Do më më mille të shesohen për një gurë që do të operuar se sa të ishte ajo tjetëri. Ajo tjetëra është vërtetë, sepse karakteristika e kancerit është kjo, që të zverdhurit për shumë, se klinika vjen në mënyrë graduale në rritje. Kurse e gurit mund të vinë në mënyrë të menjëhershme. Një lëvizje që mund këtë bëraj blokon kanalin kryesor dhe fillon, nuk kalon më tëmthi nuk derdhet në duodenë dhe në momente të tilla thithet në gjak. Duke thithur në gjak atëherë del gjithë. Doktoresh, ndarim me kancerin e kockave. Te kanceri i kockave në përgjithësi janë dy tipe, janë kanceri që ke metastatik, që vjen si rezultati i një tumori, një kanceri tjetër që është në trup, kockat për të dhënë metastaza, për shembull gjiri i jep kancerit kockave. Tiroidia, mushkëria, veshka, domethënë kanë karakteristike për të prekur kockat. Kurse kanceri i kockës solitar, pra që ndodhe vetëm në një kacë, mund t'jenë përgjësi sarkomat, osteokondromat, gjitha të cilat kapin një pjesë të kockës. Moshat e reja? Dhe moshat e reja janë më të preferuara. Dhe këto zhvillohen në brëndësi të kockës ose në paredit e jashme, të cilat mbasi shkatrojnë pjesën e sipërme, ndërsa i dalin në indet e buta, mbas na infiltrojnë në indet e buta dhe krijojnë ato xhunga të mëdha, të cilat që në momentet e para shoqërohen me dhimbje. Ka njerëz të cilët ankohen për një dhimbje të këmbës dhe gjithmonë mendojnë që e kanë vrarë diku, o ndoshta ka një reumatizëm e cila her pas here i dhëm. Por gradualisht dhimbja shtohet, fillojnë të çalojnë, fillojnë pastaj të prekin diçka me dorë dhe ta vënë gishtin atje ku i dhëm, pra identifikojnë. Në rastet të tilla gjithmonë është radiologjia ajo që të vjen në ndihmë për të bërë një diagnozë, sepse shenjat të tjera klinike përveç dhimbjes dhe prekjes së ndonjë informacioni nuk mund të gjejë. E mbyllim me sepse është pamundur në një emision të trajtojmë të gjitha. E mbyllim me tumorët e trurit, doktoresh? Truri. Tumorët e trurit nuk janë kompetenca ime, janë të neurokirurgjisë në përgjithësi, por gjithsesi është tumori i cili ndihmon shumë të vogla nis me dhimbje të mëdha. Pra dhimbjet shumë këto formacion shumë të vogla nisin me dhimbje të mëdha. Nuk ka hapësirë ku të zhvillon. Plus pastaj ka ndryshime të lëvizjeve, sepse varet nga qendra ku mund të jetë, mund të ketë ndonjë tip të folurit të neurologjik të folurit, të shikojmë shumë nëse ke një tumor të hipofizës, aty kryqëzohet nervi optik dhe po ta komprimoj ato fillon verbimi. Para se të fillojë verbimi, shikimi për shembull si i kalit, nuk shikon dot anësor dhe po të bësh atë kampin viziv vëre që është kufizuar shikimi, është vetëm drejt. Anësor nuk mund të shofësh dot si shofësh. Atë le ta mbyllim me një patologji që është juaj e fushësuar. E mbyllim atë që ju përmend më pak sa më parë i veshkave. Tumori i veshkave, si çfaqet? Atëherë, fillimisht tumori i veshkave nëse është në pjesën periferike, mishtore, mund të mos japi shenja për një moment. Në qoftë se është në pjesën e gjendrës mbiveshkore, domethënë që është në kontakt me këtë të surrenaleve, është tumor endokrin, për të cilët ka gjithë ndryshimet hormonale të mundshme që mund të paraqisë një njerëz. Në qoftë se është në brëndësi të mishtore dhe në vendet e kalicëve renale, pa të kanaleve të këtyre, ta them fillojnë që të ketë shfaqjen e gjakut në urinë.
Dhe me shfaqjen e gjakut në urinë gjithmonë njerëzit janë shumë sensibël. Pikën e parë të gjakut apo ngjyrosit e pajisjes në urinë një herë shkonte mjeku. Por që të arrijë deri këtu do thotë që tumori ka një dimension. Masandaj shoqërohet dhimbja në formën e një rëndimi në bel, të cilën njerëzit gjithmonë e kërkojnë dhe thonë ndoshta kam gurë, kam ndonjë gjë dhe i shkojnë diagnozës deri në fund. Masa këto që janë më të këqija janë kancerët të cilët janë të pjesës periferike, të cilat zhvillohen në volum dhe japin më pak shenja. Dhe është vetëm shenja dhimbjes dhe rëndimit në momente kur tumori ka kaluar mbi 5-6 cm. E nderuar doktoresh Erve Dervishi, pra kirurgë onkologe, folën në emër të një përvoje, sa vjeçare? O, që nga vitet 80. Që nga vitet 80. Se cili të ndërruar të shikuës se ka të mundshme të letë të bëjë vetë logaritoni, dhe në emër të shumë shikuës me falenderoj për zëmërsisht. Dhe me qenë se thamë, e përsëritëm disa herë që sida, ECE dhe kanceri, nuk janë patologji të cilat duhet të trajtohet vetëm në ditën botërore të tyre, besojmë në një bashkullim në të arshëm për patologji të tjera. Pa tjetër, sepse fatkeqësisht janë në rritur shumë, kështu që kemi shumë kujdes. Ju falenderoj shumë. Faleminderit ju. Të ndruar të rishikues, marrim një tjetër drejtim tani. Do të takojmë një mjekë obstetre ginekologe, e cila duhet përgjigjet të pyetjeve tuaja nëpërmjet të letrave. Është pikërisht shumë e njohur tani nga ju, Hysnie Aliko. Të ndruar të rishikues, kemi marrë shumë letra për jush ashtu si zakonisht. Kësa radhe kemi përzgjedhur një grup pyetjesh bërë drejtuar për këtë program nga një grup vajzash, të cilat janë, për që e këshu vajza, të martuara, të moshës që varjojë midis 25 dhe 30 vjeç. Janë të porsa martuara, në kuptimin që para nuk ka më shumë se sa një vit e gjysëm, dhe i tërë kjo grupë të porsa marturish ka i qësim që me gjithë se ka kaluar një vit e gjysëm, akoma nuk po qëfajtjen shenjat e aj shumë pritura, aj shumë të dëshiruara të shtazanis. Pikrisht për të marrë përgjigjen këtyre pyetjeve, ne takojmë me tani doktorishën shumë të njohur, që mbas se s'ka nevojë për shumë prezantim, është doktoresha Hysnie Aliko, obstetre ginekologe, e cila posaçërisht, pra miret, është specializuar për sterilitetin femëror, kryesisht. Të çiftit. Kjo është vërtet sepse çifti nuk ndahet në ndonjë situatë, është mund të jetë shkak njëri, mund të jetë shkak tjetër. Doktoresh, përsëris pyetjen, të cilën e grupuam, pra janë disa vajza, për që e gratë të martura, të në vajzë sepse janë akoma shumë të reja, edhe kanë këtë shqetësim, do më thënë, bje në sy që janë të moshës 25 dhe në 30 vjeqë. Dhe të porsa martuara, kanë një vit e gjysëm, maksimum njëra ishte kishte 2 vjetë, dhe duan të dinë, qëfar po ndodhë me ne, qëfar du të bëjmë, sepse kalu një vit e gjysëm 2 dhe akoma nuk po kemi shenja të ngelli shtazënd. Qëfar ju me ndoni për këtë? Faleminderit, doktor, që më dhatë mundësin të flasë. Atëherë, këto janë probleme shumë relative në të grupuarit e moshave. Gjë e parë dhe shumë e rëndësishme, mosha e vajzës kur është martuar. Sa më e madhe të jetë mosha e gruas, aq më e ulët është problemi i infertilitetit. Imunësia për të ngellur shtazan. Më ndimonin qik në qasë. Atere, në këto rase, në qoftë se një vajzë ka 25 vjeqë, ka mundësin, ka dhe koha e pritjes për të ngellu shtazan, është më e madhe se sa një vajzë që do të ketë 30 vjeqë. Do të thotë, po dhe kjo pritja është shumë e rëndësishme, sepse pritja nuk mund të jetë pa fund. Duhet jetë deri në një vit e gjysë, maksimalisht 2 vjeqë. Në qoftë se kalojnë në këto kufi, atëre duhet me dohet që diçka nuk shkon. Dhe duhet të tretohet pa tjetër, jo vetëm vajza, po qifti. Qifti do të thotë që edhe mashkulli, sepse kjo vajzë do të ali tjetër me këtë mashkull dhe do kryojnë këtë fëmi. Do bëjnë disa egzaminimet, duke filluar nga egzaminimet më të thjeshta që bëjnë sot, që janë quen egzaminime rutinë, deri në egzaminimet që janë më të sofistikuara për të parë për të gjetur shkakun apo çrregullimin që nuk arrin dot që të ngelet gruaja shtazan. Më falni për ndërprerje shumë të vogël. Shkaqet më shumë janë
të seksit, pra është arsye femra, apo është mashkull burri në këtë rast? Atëre, me statistika sot në botë, me statistika sot mendohet që 40% janë shkak femëror, 40% janë shkak mashkullor, dhe 20% janë rastet pa shkak, që quhen shkaqet të pashpjeguara. Shumë interesante kjo ndarje, 40 me 40. Me gjitha të kjo është, do me thënë qikë botërore, po unë shikoj që në Shqipëri, me shumë probleme, të pak të më përkohën që unë jam këtu, dhe po, janë shkaqet më të e kalojnë këtë statistikë, janë shkaqet mashkullore. Do me arsye që jekë më shumë meshkujt? Më shumë e meshkujt, sepse si duket për mentalitet, meshkujt janë më të pa kontroluar, më të pa interesuar për të arritur në mëndjen e vetë, ti thonë, që dhe ne bëjmë pjesë në këtë procedurë që duhet... Dhe ndër arsyet mashkullore e ndërruar, do të reshqysnje, cilë të më të shpeshkaqe? Shkaqe të shumë të mashkullore janë... Ato që bjenë në sy, në Shqipëri këtu? Në Shqipëri si duket kanë të bëjnë me problemet e infektive. A, infekcionet? Infekcionet janë të... Sepse vetë infekcionet mashkullore janë infekcionet që kalojnë, janë shumë asitomatike, pa shenja, dhe kalojnë vetë mjekohen. Është fjallë për infekcione të marën në mardhënje seksuale? Në mardhënje këtë morë mardhënje seksuale. Një shkak tjetë i që është shumë i rëndësishëm janë këto varikocelat që tek ne, do më tënë, i kanë kaluar në mëndërë... Zërimi damarve të testës. I damarve kanë kaluar pa u vënë re, do më tënë. Sepse në kultura shëndetësore jonë nuk ka qënë e tilë që në fëmini duhet të kontrolohe që ka këto probleme, për s'ka këto probleme fëmija. Dhe arin deri në momentin që mund të bëndet pa korrigjueshme, me statistika në basë viteve 30, një mashkull nuk arin do të që spermatogeneza në qëpëse ka ndryshime të arin në normat që duhet të kishte. Atere, në këto raste, ka dhe raste tjera përsta jetën që ke qëturur, droga, veset, alkoli, pia, të gjitha ndikojnë, duhani ndikojnë shumë negativisht. Atere, po burri e ka, mashkulli e ka më të letë, sepse janë egzaminime shumë më të thjeshta që duhet bëjë një mashkull. Nuk e filluar një spermogram e thjesht, një spermokultur. Pra analizë e spermës? E spermës. E lëngut mashkullor? Mashkullor që të regon, na jep të dhënat të sakta, që të orientojmi se si këtë qift duhet të trajtohet për të evituar të gjitha pengesat për të arritur për të patur një fëmijë. Atëre, letë të përjashtojmë të një arsye mashkullore. Pra, letë parënojmë që mashkulli që në ka mirë. Tani, vajza, gruaja? Gruaja është sistemi riprodusi gruas është më kompleks. Dhe në këta raste është shumë e rëndësishme që një grua të ketë kujdes duke filluar që nga gjërat më të thjeshta, që nga infekcionet, dhe deri tek problemet që mund t'jenë malformacionet të ndryshme që janë të lindurat të trashëguara, pa përjashtuar dhe problemet genetike që mund t'ketë trashëguara nga nëna nga babaj. Atëre, në qoftë se një vajzë në moshën 25 vjeç, 26, 27 vjeç, ka një vit që bën raporte të pa mbrojtura me të shoqin dhe nuk arrin të ketë një gravidancë, një barë, atëre duhet të drejtohet, duhet të fillojë që nga ekzaminimet më të thjeshta që janë, duke bërë një tampon vaginal, duke parë të gjitha këto infeksionet virale që janë shumë të domosdoshme për të bërë, sepse japin pasoja në infertilitet. Duke parë në qofë se tubat i ka të hapura, apo është një ekzaminim shumë i thjeshtë, që quhet histerosalpingografi, ose histeroskopi. Bëhet histeroskopia për të parë kavitetin. Këto janë ekzamine ekografia. Ekografia është një ekzaminim shumë i thjeshtë, por jep të dhëna jo të mjaftueshme për të kompletuar këtë proces kaq të rëndësishëm. Me ekografi nuk mund të shikohen tubat, sepse dëgjoj që shumë vajzë ato kanë bërë një ekografi, jam në rregull. Absolutisht jo. Duhet të dihet, të bëhet, të kombinohet me ekografia, me sonografi, histerosonografi për të parë që dhe tubat janë të hapura apo jo. Shikohet kaviteti. Bëhet një ekzaminim shumë i thjeshtë, dozazhi hormonal i femrës, që ka ditët caktuar të ciklit për të parë pjek apo s'pjek vezë. Do të thonë sistemi hormonal i kësaj femre arrin do të bëjë homogenezën, pjekjen e vezës. Pra, janë ekzaminime shumë të thjeshta, po duhet të jenë të renditura dhe të ndjekura nga një specialist. Problemi është, sot që unë shikoj, ku është ky problem që çalon një çik që duhet në përgjithësi çiftit t'i bë kujdes. Unë sa po shikoj në punën që po ndjek për disa vitesh,
Kjo koha e kalimit nga momenti që vajza çifti fillon të kërkojë fëmijë dhe deri sa drejtohet tek një specialist, është një kohë goxha e gjatë, arrin datë gati të 5 vjet. Kjo pra 5 vjet të humbura. Të humbura. Mm. Kjo mund të jetë 5, 6 dhe 7 vjet, por kjo është kohë e humbur sepse në që drejtim, pse ngul këmbë unë në këtë... Ecur mosha, përparon mosha. Ecur mosha, duke ecur mosha, ndodhë dhe plakja biologjike e gruas, e vajzës, sepse ka një kurbatur të tilë që thua deri mbas mosës 30 vjeç dhe arrin maksimalisht në 35 vjeç, ka një sistem riprodhues biologjik maksimal, pastaj gjithë sistemi hormonal vjen duke uron dhe ullet shumë tasi i infertiliteti, do më dhe ullet në qoftë se në vitin e parë në 10 qifte ngelen 8 qifte shtazam, në moshën mbi 35 vjeç, nga 10 qifte mund të ngelen 4 ose 5 qifte shtazam. Pra është shumë e rëndësishme që vet qifti të bëj një organizim të til të vihet para përgjegjësisë duke u drejtuar tek një specialist për të bërë një procedur të tillë që të dihet ku çalon ky problem. Mm. Dhe sot, shkenca ka ecur kaq shumë sa për të bërë e zit. Jo vetëm mund të ketë nevojë për një mjekim shumë të thjeshtë, mund të ketë nevojë për mjekime më të avancuara. Bëhet deri tek sot, bota ka ecur edhe Shqipëria, si të gjithë vendet e botës, bën metodat më të mira sot deri të fekondimit artificial bërna çiftit. Në momente që nuk arrihet që vajza të pjekë një vezë, meret veza e vajzës, meret spermatozoidi, bashkohet, ndryshon vetëm mënyra e vendosjes. Pra, sot është, është një mos kujdes që nuk është i pashpjeguar, nuk duhet shpjeguar, nuk duhet të që një çift të ngelet pa fëmijë. Kur shkenca ka ecur dhe po bën mrekullira sot në botë. Do të thotë në sensin më praktik tani, jashtë letrës. Pa. Naturisht e ndjekin mjaft njerëz tani çifte të rinj e tjerë tjerë. Dihet që veza piqet një herë në muaj. Pa. Apo një herë në muaj. Çdo muaj. Tani. Po. Gruaja pjek një vezë. Çdo muaj. Pa. Pra një herë në muaj. Një ose dy, pa, një herë në muaj. Tani në të catën ditë, në të catën ditë, sepse ndodh që veza zbret dhe në hapësirë e mitrës dhe nuk ka arritur të bëhet lidhja. Fekondimi, lidhja. Fekondimi dhe pasaj fekondimi mund të marrë dhe më kryet një ditë jashtë kësaj, veza doron një ditë, dy ditë, tre ditë dhe pasaj? Atere. Ajo, atere. Duko nisër nga dita e parë e cikli mesural. Në të satën ditë, këshillohet çifti optimale të bëj marrëdhënie. Atëherë, kjo është cikë relative, varet nga cikli menstrual i gruas. Marë ciklin e rregullt. Në qoftë se një cikël është 28, cikli është normal, duke filluar që nga 21 ditë deri në 35 ditë hyn në normalitetin e një gruas. Ka gra, domethënë që kanë ciklin 35 ditë, por kjo nuk do të thotë që është anormale. Por ka ditët e fekondimit ku piqet veza, nuk është më 14 ditë që zakonisht ndodh 13 ose në ditën e 14 kur cikli është 28 ditor. Si logaritën ditë? Bëhet, që nga dita e parë e ciklit? Po, logaritja është shumë e thjeshtë. Si? Bëhet nga dita e parë e ciklit të një muaj, me ditën e parë të ciklit tashëm. Dhe më thënë, në qovë se i cikli është 28 ditë në muaj, ditët e mesit të këta, janë nga data një për shumë dhe në 28, është një cikl i rregullt. Ditët ku arrijet pjekja e vezës janë data 13, 14, pra, 15. Pra marrëdhënia duhet të realizohet në çfarë? Në çfarë dite? 13, 14, 15. Në ditën e 13 ose 14. 14 15, dhe ky numrim nis nga dita e parë e ciklit apo? Gjithmonë nga dita e parë. Pra cikli mund të vazhdojë 3-4 ditë. Filloi pra dita e parë e ciklit, 2-3 dhe 4 dhe ai ditë sa të bën 13-14 ditë. Pra në të 13 ditë, në të 14 ditë është momenti më favorshëm. Domethënë gjithmonë llogaritet mesi i ciklit duke ditur se ka dhe gra që kanë cikle të çrregullta dhe nuk e din, mund të jetë pjesa e parë më e gjatë, kurse pjesa tjetër, domethënë faza e dytë e mbas ovulacionit mund të jetë më e shkurtër. Prandaj gruaja vet ka ekzaminime të nga më të ndryshme, se bëhet matja temperaturës bazale, bëhet ndjekja me ekografi, shikohet foliku i shpjekur, së shpjekur. Prandaj po vet vajza është në gjendje të thotë që e ka arritur ovulacionin, sepse dhe në këto ditët që ne themi që rrihet ovulacioni dhe sekrecionet
femrës janë duke ushtuar. Dhe kjo është një shenjë shumë e mirë. Tregon që po arrit ovulacioni. Dhe në ditët e para të ciklit, sepse vetë vagina prodhon mukus, që ka një lloj lëngu, që ky lëngu është frenues në një moment të caktuar, por është përshkues të spermatozoide në ditët e ovulacionit. Dhe bëhet si punë, domethënë e lejon që spermatozoidin, sepse në ditët e para është frenues, nuk e lejon spermatozoidin të arrijë. Kurse e lejon që të përshkuaj të gjithë sistemin në riprodhues të gruas dhe të bashkohet me vezën. Nga një tjetër besoj edhe mashkullit nuk i këshillohet të kryejë në këtë rast marrëdhënie në ditë që po i quajmë të humbura, do të presim me durim, me durim në farë mënyrë apo jo, këtë datë ju thatë, sepse sikur se andrologët thonë që u dashka një farë koncentrimi më i mirë. S'mund t'jau heqë është të dhejtë, jo, po po për qifte që dëshirojnë, pa tjetër, me zemrë dhe me shpirë të kemë, të kemë kujdesi e këto që ju, sa po thatë dhe andrologët kanë thonë. Doktoresh, në emër të grupit vajzave, nusë të reja, unë ju falenderoj shumë. Edhe unë ju falenderoj që mi e përmosin. Besoj ato do kënë shumë kujdes që të mos humbasin javë dhe muaj të shpara. Faleminderit shumë. Nuk ndoj që vërtet ajo dëshira madhe tyre, ajo ëndër, zjarë për pasë, një fëmijë të mund që të realizojë. Sot, në rubrikën të reja nga mjekësia, do të flasim për gjumin. Rreth 1/3 e jetës sonë e kalojmë në gjumë. Ndaj, shumë njerëzve, në ditët e sotme, kur ritmet e punës janë shtuar mjaft, gjumi i duket kohë e humbur, një kohë që mund të shfrytëzoj për diçka tjetër më frytëdhënëse. Ndaj mundohen të shkurtojnë orët e fjetjes. Por mjekët dhe shkencëtarët nuk janë të një ideje. Prej kohësh është vërtetuar shkencërisht roli i rëndësishëm i gjumit në konsolidimin e memorjes, ndërsa së fundmi disa studiues amerikan kanë arritur në përfundimin se gjumi shërben edhe si një pastrues për trurin tonë. Ato vënë re që truri, gjatë orëve që jemi zgjuar, si një fabrikë e madhe që punon, prodhon shumë betje toksike të cilat është e domosdoshme të eliminohen. Vetëm kur ne flejmë, truri pëson disa ndryshime që i lejojnë që këto toksina të grumbulluara në hapësirat ndërqelizore t'i nxjerrë jashtë tij. Ndër këto mbetje mund të përmendim proteinën beta amiloid, e cila lidhet ngushtë me sëmundjen e njohur të Alzheimerit, gjë që i ka bërë studiuesit të hedhin hipoteza të ndryshme për një ndikim të mundshëm të privimit të gjatë të gjumit me shfaqjen e këtyre sëmundjeve. Studimet po vazhdojnë, por deri më tani është dalë në përfundimin që çdo njeri prej nesh duhet të flejë jo më pak se 7 deri në 8 orë, në mënyrë që truri jonë të pastrohet dhe të jetë i gatshëm dhe i freskët për një ditë të re pune. Ky është programi im për sonte. Për të gjithë ata që na ndoqën vetëm pjesërisht, u kujtoj se që ky emision do të ritransmetohet nesër. E shtunë në orën 13:20, në orën 1:20. Faleminderit programin dhe mirëpafshim javën e ardhshme. Faleminderit.